Mirë do da dhe tani opinionet tuaja zotë Shtuni dhe për një tjetër lajm të rëndësishëm të fundjavës së kaluar, vendimin që mori gjykata ndërkombëtare penale e cila lëshoi një urdhër arrest ndërkombëtar për presidentin rus Vladimir Putin. Fillimisht çfarë do të thotë ky urdhër arrest për Putin? Është i rrezikuar Vladimir Putin në këto momente? Po shiko, domethënë unë them, mund të them në përgjithësi që është një hap në drejtimin e duhur, por kërkon durim. Dhe këtu do ta shpjegojmë me disa koncepte, domethënë për ta sqaruar çështin, çfarë do të thotë ky urdhër arresti. Është një hap në drejtimin e duhur, domethënë për llogaridhënie për gjithë vrasjet, gjithë shkatrimin që është duke shkruar, që është krijuar dëbimet e fëmijëve, se pikërisht ky urdhër arresti ka të bëjë me një krim lufte që është i lidhur me dëbimin e fëmijëve Ukrainas nga Ukraina në drejtim të Rusisë. Pra, është një urdhër arresti i mirëpritur, i cili është një hap në drejtim të llogaridhënies për gjithë shkatrimet, vrasjet e shkaktuara në Ukrainë nga Putini dhe makinaria e tij e luftës. Pretendimin unë e përmenda, sipas autoriteteve ukrainase, pretendohet se janë diku 16,000 fëmijë, të cilët janë të dëbuar në këtë rast nga Ukraina dhe janë dërguar në Rusi. Në vetvete, tani për tani, unë do të kisha thënë që është një veprim që kryesisht ka vlerë simbolike, përsa kohë që nuk arrestohet dot Putini për ta çuar në përpara gjykatës, por tregon se ka prova që gjykatësit e Hagës mendojnë se janë të mjaftueshme për të lëshuar pra një urdhër aresti ndërkombëtar për Putinin, i cili është autoriteti më i lartë i këtij agresioni. Por për te simbolikës, prapë kisha për thënë se është një vendim i cili shton presionin ndaj Putinit, gjithashtu rrit edhe izolimin e tij në arenën ndërkombëtare.